Rruga e fshatit Kodra e Danit në njësinë administrative fush Bulqiz vazhdimisht ka qenë një problem për banorët e këtij fshati, të cilët disa herë kanë zhvilluar edhe protesta. Por si duket problemi i tyre do të marrë fund. Kjo pasi Bashkia e Bulqizës ka nisur një investim për asfaltimin e kësaj rruge me gjatësi 2.3 kilometra. Aktualisht puna vijon në zgjerimin e trasës së rrugës. Banorët thonë se kjo rrugë ka qenë problem shumë i madh për ta prej dekadash, sidomos gjatë stinës së dimrit. Për shkak të terrenit të vështirë, kalimi mjeteve në të ka qenë pothuajse i pamundur. Ata shprehen se shpresojnë që kësaj radhe projekti të finalizohet dhe të mos mbes thjesht një premtim, pasi aty kalojnë çdo ditë me qindra banorë e minator që punojnë në minjerën e Bulqizës. Ne kemi vujt për një lopatë xhavor, jo se do bëhet se çdo kryetar bashkie dhe komune që ka qenë premtimi dhe se ka bën. Ktu vjen autobusi 6 herë në ditë në Kodër Donit, këtu janë rreth 200 punëtorë që lëvizin 24 orë. Bravo e qoftë. Asi problem s'kemi pas, i kemi pas rrugë të ekshia, ato i bën shumë ma mirë. Këtë rrugës jo të bota, një e kam bën shumë mirë, se shes jo gropa, ta nëreshin sa ma mirë. Në rrugë dela, në këtë dekzimin që janë ka shpjetora, se shes jo këtë gropa, du të bëjnë në këtë. Po, këtë dekzimit mi fjallu t'i bëjnë, se shes jo këtu gropa. Fondi për asfaltimin e kësaj rrugë ka shifrën e 38 milion lekëve të rinj me TVSH.